أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد Të ndëruar gjëmatli, jemi në gjuman e par pas ceremonive të haqit, në gjuman e par pas kurban bajramit, ku Allahu te bareke ve teala ka mundsu që t'i gëzojmë edhe këta ditë të Dhulhijhes, të cilat përmendëm gjuman e kaluar se janë ditë të mëdhoja të Allahu te bareke ve teala. Ajetet të cilat jemi në leximin dhe shpjegimin e tyre të surës En-Nazi'at, sureja 79 e numruar në Kur'an, i flet Allahu xhelle xhelalu pejgamberit të tij alayhi salatu wassalam derisa po ballafaqohej me tiraninë dhe me përgënjeshtrimin e popullit të vetë të Kurajshve. I flet Allahu xhelle xhelaluhu se çifti i tyre ka ekzistuar në histori, shembujt e tyre kanë ekzistuar në histori dhe shembulli i cili i përfshin të gjithë kriminalet në vetveti është shembulli i Firaunit. Te Firauni e gjen kufrin, mohimin. Te Firauni e gjen tiranin. Te Firauni e gjen diktatorin. Te Firauni e gjen rebelin. Te Firauni e gjen atë i cili mundohet me vrap pejgamber. Te Firauni e gjen çdo të keq e cila ka mundësi me bani njëri. Andaj Allahu xhelluara shpesh në Kur'an e ka punë ngjarën e Firaunit. Për çfarë? A ka qenë ai më kriminal se dikush tjetër? Kriminal jo kriminal. Por se dietarët thonë ngjarja e Firaunit me Musajin alayhi salatu wassalam është përsëritur në Kur'an shumë më shumë se kriminal të tjerë dhe zullumqtar të tjerë për çfarë arsye? Se Firauni është fotografia e plot e çdo zullumit në tokë. Çdo zullum të ekzistojë të dikush të ajo. Çdo kriminal që ekziston në dunjë, ai e ka bërë para tina. Andaj Allahu xhelal e pruni ngjarën e Firaunit për të na i treguar neve çfarë. Kjo është shumë më rëndësi. Çish funksionon njeriu pimrena nëse nuk ju bindet pejgamberëve. Tha fa qala ana rabbukumul a'la. Meditojnë në këtë fjallë të madhe që e ka thanë. Tha, unë e jam zoti juve maj madhi. El a'la, zoti jonë maj madhi. Ti nësejsh dhe shka thue? Subhana Rabbi el a'la. A thu qështu? A i tha, unë e jam qiki a'la. Unë e jam Rabbul a'la. Mirë pa Allahu gjellë dhe shka tha, fe e khadhehu Allah. E kapi Allahu me kudretin e ti dhe fuqin e ti dhe e bani i bërët për këtë njërzimin Firaunin. Andaj neve nga kjo i kemi tri mësimit të cilat mundimi t'i përmendme në këtë khutbe. Kanë dhënë dietarët, krejt ata që kanë hinë zjarrin e gjenemit, kanë hinë nga tri sebepe. Ja u kanë bani njërzve që ti mohojnë pejgamberët dhe mos ju mbindë të Allahu te bareke ve teala. Dera e parë është dera e shubuhateve, e dyshimeve. A është pejgamber? A s'o pejgamber? Me t'hin kjo në zemër, t'a vranë zemërën. Me t'hin zemër. A është Muhamedi pejgamber? A nuk o pejgamber? Mundet mu kanë, mundet mësë mu kanë. Nëse t'hin zemër, kjo t'mitë. Andaj Allah u gjelë gjelalu shpesh në Kur'an e ka përmen derën e shibeve. Inhum illa jëdhunnun.
Thëtë Allahu Gjellewala, për shumë mohues, ata veç kanë hamendje. A kena murin gjallë, as kena murin gjallë. A ka pengamber, as o pengamber. Eksu me ratë, andaj duhet kjo derë me umshel. Cila është kjo derë? Me umshel me derën e bindjes. Ajo pengamber e ka dërgu Zoti. E thamë, pse njerëzit se pranojnë pengamberin? Pse njerëzit duke pranojnë pengamberin? Pse aj e jo une? Pse aj e jo une? Andaj thanë djetarët, si kur Allah të banë të zdo njeri pengamber, a i s'kish me dyshuë. Me të pasbot ti edhe mu Allah pengamber, në s'kish me dyshu? Kish me thanë, najna pengamber. Po kur Allah e ka bo tjetrin, në thënë, pse aj? Andaj thanë, kurejsh, leula unzile hadhal Kur'anu ala rëgjulim minel karjetejni adhim. Pse ki Kur'an si ka zbrit, ma si ka zbrit? Pse si ka zbrit një njëri të madh? Një njëri të madh e kishin për qëllim babën e Khalid ibn al-Walidit. Khalid ibn al-Walidit i kur u bo musliman, baba i vetë ishte njëri madh. Njëri madh. Ato dhe ishin, ki e tim, këti e dasht. Allahu që ka ju tha, e hum, jeqsimune rahmet e rabbik. Ata kanë me da rahmetin Allahu. Ti kimi kalzu, na kena mi kalzu Allahu, ti tip ta banë e pengamber këta mëse banë? Hasha. Andaj dera e pare zarmi cila dishimi. A thua e ka mirë kja se ka mirë. Në Kur'ana janë qështu a se janë qështu. Hoxha e ka mirë a se ka mirë. Kur t'ja njësë shtime e filozofu me dishime, e ke qelë derën e zjarrit, një derë shumë e fështirë për t'u mbyllë. Andaj mbyllë derën e dishimeve në qështjën e Zotit dhe qështjën e pengamberit. Mund është me dishu për gjëra tjera, që janë relative. Mundet dhe s'mundet. Por çka mundsi me dishu të Kur'ani dhe të hadithi dhe të pengamberia, pengamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Dera e ditë e zjarmit, të cilën e kanë konkluduar njerëz nga ngjarja e Firaunit, cila është? Nga se Firauni e kishte edhe një njeri me veti. Ai e kishte emrin Karun. Ai ishte pasanik i madh. Pasanik i madh. Ai ishte nga familja Musës. A ishtë nga familje Musaj, e kish kusheri Musaj, të dikush tëtë, unë e kam kusheri, së mundet më kona i keq. Musaj e kish ta kusheri, Allah u gjithë dhe nga kena me fundos. Edhe pingamberi unë sëllim i ka posë du kusheri, i ka fundos Allah. E ka posë Ebu Gjellin kusheri, Ebu Lehebin e ka posë migj. Baba i pingamberit, Ebu Lehebin e ka vla. Allah u thanë Kur'an, ti sot e malkon për dit. Shumica muslimanve, që të surët e vogle i din, tebet jeda ebi lehebin lueteb. Ti për dit jam olkon agjën për nga mberi tonë se sellem. Ama agja jatë kujton se s'ka mundësi me dhe vijuve. Andaj nuk ka të Allahu, kjo jemi, kjo joti s'ka mundësi. Ishte Karunit, ku e kish ki problemin? Epshin. Parë. A kish pare shumë. Qelësat jam bajshin me dere. A mund është me paramenu farthesari është aj? Far arke me pare është ajo? E cila qelësi du të me bajt me deve. Zakonisht qelësi i vogël. Ato qelësi në kishin të madhë. Që mësë me mujtë kërkush me qelë ata. Pare më nësa pare ka pas. Mirë për thëtë Allahu Gjelluala, fa khasef në bihi o e bideri. Në edhe atë, edhe këtë shtëpinë e ti edhe pasurinë e ti, e vundosëm në tokë. Andaj dera e ditë e zjarëmi cila është. E pëshi. E kanëmja. E di jo gjo. Du të me bajt këtë punë. E di. Se është haram, po në e baj. E di se ka ndalu Zoti, po në e baj. Atare kjo është drejt rrugës e gjenemit. E di dhe e van. E qka të ka bo me ditë dhe me bo, atë qka s'duhet me bo? Epshi, levërdhia, e kanëmja. Qa me bo, s'po ka rrugë tjetër. Sot këtë korupcion, këtë rrëshvet, këtë haram, qka me bo na? Në zjarë atje nuk ka kur kushtu pranë me i nëzjarë për dikant tjetër. Mi për në këtë dunja, për shkak se qofë me zjarën, ne vehutomi. Dhe dera e tret, e zjarëmit që i përpshin shumë, e këto të tërjet janë të Firauni, e pastaj shpërndahen në për njerëz. Firauni e ka edhe dishimin, si e pingamberi, tha Musaj, e ka edhe epshin, se unë jam pushtetari, e ka edhe tretën, e që e kanë shumë njerëz, cilë është ajo? Thanë djetarët, babul gadab. Dera e zjarit është dera hidhnimit. Ka dalë thotë se unë jam nervos, së nëmë kalzon ti muë. Ka qështu ka do njerëz. Ka dalë se kjo temperament, së nëmë kalzon ti këtina. Po mirë më konë ti para pingamberi, s'ka i thue. Ka dalë se ti së nëmë kalzon muë, së unë jam nervosa. Unë e hidhnona shpejta. E thanë djetarët, një numëri madhi njerëz në gjenem kanë me hi, se janë konë shumë nervos.
Shu i këti mos i folë se ki shumë nervoza. Gjenemi e zbut. Allah unë arrujt për gjenemi. Allah i mos të ashfasht në nervozën tonë për para ajeteve edhe për para haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra nervoza është ajo vlimi i gjakut kur ti thu kush me ka më kallzu mua, kush më mëson mua, kush di më shumë se une. E ka mundësi kjo dhe njëherë, ja thu edhe Zotit, ja thu edhe pejgamberit, ja thu edhe dietarve, imamëve të muslimanve, edhe shkatrohesh. Allah unë arrujt. Andaj tri djerë të zjarit të konkluduaran nga kush? Nga kjo sure e madhe cile janë. Dera e dyshimit, mshele me bindje. Dera e epshit, mshele me mjaftushmëri. Mjafto me qatë shakadhan Allah u gjellëvara. Mose shtri lakmi në largë. Se kitë tokën me talon, kime thonë për madhe nja. Kitë tokën me talon, kime thonë. A ka dikun pipi, dikun tjetër dhe një tokë ta marë. Andaj, zvogleje lakmiën. Nuk është problem me dasht. Është problem haram me kaluë. Për nga meri jonë së sellem, nuk ka thonë se zban me dasht pasurien dhe nuk ban me lakmu. Ma dje ka thonë për nga mbele e selatu selam, shtëpia e mirë, gruaja e mirë, mjeti i mirë, transportuas janë prej lumëturisë kësaj bote. Kojshia i mirë është prej lumëturisë kësaj bote. Aman halal. Po bërë e kaleve vijën e kuqe, vijën e haramit. Atër ajo bëhet derë për dyrët e gjenemit. Dhe e treta, idhnimi, nervoza. Dhe sot shumitë njerëz dishë këtë mrola. Pse? Ku me ditën vetë vetën e vetë, qka e zë vetën? Qka e shë vetën? Ska si une? Ku me ditën kujton që s'ka lesi aj kur kush? Allah unë arrujt. Andaj tha Firauni, kur unë ledhen këtë të trijet të ki, tha, unë jam Zoti. Unë jam, s'ka tjetër. Pushtet kam, pare kam, nervoz jam, edhe qka, unë jam Zoti. Tha Allah u gjellohala, fa e khadhehu Allah. E Allah u e kapi. E kur ta kape dikan Allahu, nuk e shlën kur. Allahu na rujt. E lusmi Allahu xhellavala, që Allahu të na i largon dyshimin nga zemrat tona. Na i mbush ato me bindje ndaj Zotit xhelle xhelaluhu. Na largon Allahu xhellavala epshe që na pengojnë nga Zoti jon te bareke ve teala. Na largon Allahu nervozën dhe hidhrimin që na pengon nga bindja ndaj Zotit dhe pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. E lusmi Allahu te bareke ve teala, që Allahu te bareke ve teala na ndriçon me Kur'an, na ndriçon me hadithin e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. E lusmi Allahu xhellavala që Allahu te bareke ve teala na ban musliman deri në frymën e fundit. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. إنه هو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ثم أما بعد فقد قال عز من قائل في كتابه العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد مجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين اللهم رحمك بالمستضعفين من المسلمين اللهم رحمك بأرامل المسلمين اللهم رحمك بمشايخ المسلمين المسجونين منهم يا رب العالمين اللهم عليك بالظالمين عليك بالمجرمين عليك بالمفسدين الذين يفسدون ويظلمون في الأرض ويتجبرون بغير حق يا قوي يا متين يا ذا الجلال والإكرام قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة